Pra, kjo është rubrika Purat e Robertit nga Hepsi. A keni qenë ma frik në Hepsi, a tu keni hunger në Hepsi në Big Brother, sa do keni hunger, edhe qëta shë ka një faroferte e këshin kallë lojen. Do me thonë, 2 chicken burgers, 2 pomfrita, 2 pije, 2 spicy cheese nuggets, edhe 2 mozzarella sticks, vetëm për 7.99. Që do me thonë? Gjithçka. E përshëndesim Blerën edhe Hepsin pro e na vazhdojmë me loja me telefon pro a këtrim femra femra përparsi përshkojna me Santin. Santi, po të bëhet një ofert me kon pjesë një reklamës për fustona të martesës. Roli jot, do më thonë, është nusja në altar bashkë me burin. Do me thoni, ki 3 zgjidhje për aktorin të cilin duhet të luash në rolin e burit në reklam. Me lujt rolin e burit, 3 zgjidhje. Ata janë Bledi, Alaudini, ose Buci. Koneksh e zgjelti. Qëtash që e janisi me ro, Zilja. Jo Zilja e shkollu të zemë, për kjo e telefon. Hop. Hajde, Santi. Fal. Koneksh e zgjelti, da? Ode? Këqëra. Bledi është shumë i gotë. Alaudini me Bucin një të martun, kështë që e pimar frajerin tam, se tash e mas, vishë me frajerin tam, ku me shku në për reklama. Gjdo ofertë që mbohet. Gjdo ofertë që mbohet. Po, hajt, hajt, Robert, e ati të këtë. Hajde, hajde. Mbohet për reklamës. Qa shpja në olje. Po, janalja edhe... Asë e pyte për shpja mas këtë gjeheq, po s'ka lidhje, kryesoria e bune bajat, po. Hajde shkojna me... Që se më dhe ki teki për Azemin, a? Po, lezaj Azemin, qëta kush ko me thirë Azemin? Santi e pyta Azemin. Azem, të thret me telefon Alba dhe të thët për hatër të famës, hajde po i thujnë publikut kishe jemi qeftë. Qka do i thua ashti? A u shku në kanoda e ose, alo së përbën Zilja, a, po që? Po në Azem? Përse, nuk e njën mirë se Lidhja pja tjejtë, në vanën pak. Alo? Alo? Po? Po na, kur kem mrena, me të më shok. Dullum jashtë, shok. Pashti, unë vazhdova të emen. Për momentin, kom shumë ofjerta edhe smuj. Që shonë atje, a? Unë dërprem, doke. Ta sili zero. Sponë? Alo? Ja, pika në, dhe s'ku me di dhe ka thiri me do kallin kartës, po ma të njëra po. Ka dalin post. Shrej. Ani, qëta për hatët fonësave, me më bëhë këshë po lidhëm? Po, kam pas shef fonësat me në po lidhje. Po, është e vërtet? Po, na kina foli, kina bisedu. I kini kry ato sene, po. Qëshë për hatët fonësave, më janis me këshyrë, që kanë qefa ta? Ja, po, ku shkon? Qëka komë në Azem që atëve, ku shkone më thirë mu? Që, sa dhe që kjo ku ka lidhje larë i dikon? Dhe që kjo, a? Po, po thret një numër i pa një orë, po paracitet një djallë. Okej. Nëse është vlojit. Aj po thot që jeton në Amerikë. Edhe po thot që është vlojit për një nonës tjetër. A du më thonë baba eme, po, po, po. Qka, adin, që shi përgjithë? Qa kom i thonë, qa kom i folë me të. Alo. Po vetë Roberti. Qysh, ti e vloj jem, unë i kom një di vlozën qëtu që vile në mision qëtu i kom se e më nëgjiri me robi plakët ku dërnë vetë. Në Amerikë shonë sa s'ko. Ati pëse se boba jem su konkur në Amerikë, ti mëse ke përzizë e mremë si ju se dhe se dini Shqipën mirë, mëse je djoll jem, se unë e 99 në Amerikë e mordë, kom në shtetësi Amerikone, ti më në shmekon vishë djoll jem. E po, folë me të shpisë. Ata që t'ka në adaptu. Jo, jo zemreme. Ja, boba em kur su shku në Amerikë, nese vishë nështë ta ka mujtë me t'bo këtu, e ma një ti ke shku në Amerikë. A jo i lindën i në Amerikë. Jo zemreme. Ti ko ke djoli em, që ta shemë në gjirime, lemroho, mas gjirimeve zemër, që ka mujna me bo, ta di shi i kje dhe dy motra, se motra t'bojnë gjithë shka për vlo. Ajt zemreme, që ke thirë me bo ajgore, e ke thirë numërin e gabushëm se unë e zakonisht bëj ajgore me tjerë, po qije, djoli jem, unë e tri mas.
Hai djali babës. Hai djali. Telefon, telefonohet aki, azen, kur si dje, po du t'me kon njeri gjenshëm dhe mi thonë tap, tap, që shtë opuna. Faleminderës, e, qëtash mujna me hongër, mujnë, a kemi me përshëndet nikon? Santi? Ku me përshëndet shumë, po... Me po mi i. Kretë qa ku me. Halën, e adhë këtë amizit tje shtë. Ani, faleminderit që keni pranu me ordhë dhe njerë, dhe shpesoj që keni kalu mirë. Përftesa. Edhe suksese në të ardhmen, tash jeni fut, i këni fut të saj pune, keni më knoq. Në vetë këna do ashtë. Po dhe, ma mirë, ma mirë, që shëtë e, knoq, knoq, se vetë këna ashtë. Ma mirë, një se 5-6. Diasporën, na gjithmonë e përshëndesin diasporën, a zemë se neve na këqyrë diaspora shumë, edhe mësë në lorë zoti pa ta, se dhe me thonë, knoqim e të qyshë. Të në të pare i lojnë këtu, edhe kërë shkojmë në këtë me ta, që e vërtet. Kështu që, natën e mirë, diaspor, Kosovë, Shqipni, ka do që jeni,